Pa humbur kohë, vazhdojmë me pregaditjen e kremit. Në një enë më të madhe dhe më të thellë, do të shtojmë 400 ml krem pana për ëmbëlsira. Sigurohuni që kremin pana ta keni direkt nga frigoriferi. Tek kremi pana shtojmë 4 lugë gjelle me sheqer pluhur. Vazhdojmë përziejmë me mikser për 3-4 minuta derisa kremi pana trashet mirë. Pasi e përziejmë mirë për disa minuta dhe formohet një krem i trash, vazhdojmë tani që ta shtojmë kremin e djathit. Mund të përdorni krem djathi si mascarpone ose Philadelphia ose labne. Në total do të shtojmë 500 gram krem djathi. Vazhdojmë përziejmë tani edhe një herë me mikser derisa të dy kremat lidhen dhe të bëhen bashkë. Në këtë recetë do të kemi nevojë edhe për biskota, nga biskotat nga të cilat përgatisim ëmbëlsira të ndryshme. Në total do të kemi nevojë për 400 gram dhe unë sot do të përdor nga këto të thjeshtat në formë katrore. Merrni afër vetes në një enë më të vogël, aty shtoni diku 200 ml qumësht të ftohtë dhe vazhdoni që t'i zbutni biskotat për 2-3 sekonda. Marrim një tepsi në formë katrore dhe vazhdojmë aty t'i rendisim biskotat. Rendin e parë të biskotave e kemi gati dhe unë sot vendosa që ta bëj 4 renda me 3. Vazhdojmë sipër biskotave ta shtojmë gjysën nga kremi që e kemi përgatit. Pra sigurohuni që e ndani në gjysë. Vazhdojmë tani me ndihmën e një luge e përhapim me kujdes kremin mbi tërë sipërfaqen e biskotave, duke u siguruar që do ta hapim në mënyrë të barabartë. Tani sipër kremit vazhdojmë rendisim edhe një rend tjetër me biskota, duke i zbutur ato në qumësht të ftohtë dhe duke i renditur. Tani vazhdojmë që ta pregatisim kremin tjetër me kikirika. Para se t'i përdor kikirikat, do t'i bluajmë në blender. Unë po përdor në total 350 gram kikirika, por po i përdor të kripura. Në këtë mënyrë do ta theksojmë më shumë shijen e ëmbëlsirës. Tani për t'ia dhënë atë shijen unike të Snickers çokoladës, tek kikirikat do të shtojmë 400 gram krem karamel. Unë po përdor krem karamel të gatshëm, mund që ta bëni edhe në shtëpi. Tani me lugë përziejmë që të bëhen bashkë kikirikat me krem karamelin. Tani sipër biskotave e shtojmë kremin me kikirika dhe karamel. Dhe tani gjysa e kremit të mbetur vazhdojmë e shtrojmë sipër kikirikave. Dhe vazhdojmë rendisim edhe një rend tjetër me biskota. Tani largojmë tepsinë me ëmbëlsirën anësh, vazhdojmë që ta shkrijmë çokollatën. Në një tenxhere më të vogël kam shtuar 150 ml krem pana për ëmbëlsira. Tek kremi pana do të shtojmë 150 gram çokollatë, por unë zakonisht në ëmbëlsira përdor çokollatë të qumështit, jo për gatim. Pasi e mbulojmë me çokollatën e shkrirë, gjithçka që duhet të bëjmë është që të presim që ëmbëlsira të ftohet dhe të shtrëngohet në frigorifer. Pasi është me krem djathi, është mirë që të pushojë më së paku 4 deri në 6 orë. Por zakonisht unë këto ëmbëlsirat pa pjekje i lë që të ftohen në frigorifer gjatë tërë natës dhe i shërbej ditën e nesërme.